Në së fundi është në shtatorin e vitit 2006, flasë për qështjën e formulës. Të tjertë, e di që i kam informuar antarët e ekipit unitetet dhe kemi biseduar edhe ma herët si një mundësi se do të propozoj formulën e pavarësisë mbikëqyrur përkohësisht. A jeni dakord? E kom thënë me dy duar të hapur, themi, me plot zemrën se po. Për arsye se vetëm pak më fal, për arsye se ne e kishëm të qartë atë formulë dhe se do të ka përsej shpejt pjesa e mbikëqyrjes ndërkombëtare. Kishte edhe njerëz të ugureve që e qonin 10 vjet, 15 vjet, e qonin te Hong Kongu, edhe forma të tjera që ishte absolutisht iluzore, edhe kishte formula të ishte valande të tjera që ishte që të sonin qytetar. Po ka pas edhe reagime atë që that ju. Një pjesë e lëvizjes vendosje, ka pas reagime, jo s'lejojmë negociata, s'dojmë negociata, po dojmë vetë vendosje, jo s'dojmë këte, jo këte, këte. Atë ku zotë një se diju këta u kapën, thamë pra, për lëvizjen vetë vendosje, ishte një loj reagimi sa i përket edhe këti, si që quanin ata pikat e zeza që do të krijoheshin qoftë për mes aspektit të përcaktimit të komunave të reja të me shumicë serbe, por më pas edhe sot kritikohet sa i përket çështjes asociacionit të komunave me shumicë serbe. Pra, si ishin në fakt gjithë rrjedhën e këtij procesi deri sot ku jemi, ku asociacioni thuaj se është mbetur ndoshta prej pikave kryesore të ngjecjes në dialog. Problemi është ka tenis bisedën, por është shumë e rëndësishme thuhet se qëllimi themelor ka qenë që të ndërtohet formula themelore dhe paralelisht të jetë në atë qasjen gjeneroze që ka qenë një pagim thjesht apo shpagim i pavarësisë, një qels për të marrë pavarësinë, edhe një dozë më dorëshlir, po e them në kuptim metaforik, të drejtave të caktuara në qeverisjen lokale të komuniteteve pakis. Mbështetur shumica është në kartën evropiane të qeverisjes lokale. Mirë, po disa elemente janë të cilat në basë të ishin në referendum nuk do të kalonin. Ta zonë që është e 2/3 të votimit, apo kjo nuk është e atisaret, është me hershme. Është edhe në kornizën kushtetuese ku qenë edhe unë pjesëtar në hartimin e saj, por është e vendimit politik që kanë bërë lider politik të kohës, që s'do të merrem më gjatë. Po besoj se do të kemë raste ndonjëherë tjetër ta bisedojmë. Dhe ja është ta shikuar, atëherë ka qenë OSB-ja që ka ndikuar të adaptohet një formulë të tillë, ka qenë Danevers që ka bërë atë, po e quaj presionin evropian të asaj kohë, dhe ka ndodhur. Çështja e asociacionit komunave është diçka në vete. Nuk është krejt ajo që Serbia e dëshiron dhe që mëtojnë me ndoshta dhe faktorët saktuar të ndikojnë që të ndërtojt sistemi i komunave apo të ndimojnë sistemi i komunave me një tip të tjilë. Atisari lejon mundësin e asociacionet si mekanizm mështetës, asësësi si një mekanizm që merë karakter të pushtetit ekzekutiv apo që ndërtojnë rafështet apo që merë karakter përfasusë. Pra ndaj, është ajo që duhet të shikohet me kushtetutën e Kosovës, ajo që është e garantuar me kushtetutë, ajo të lejohet. Nuk banë që të ketë interpretimet të tjera si që është interpretuar. Ashtë bërë reagimi i asaj marveshje ka qenë 11 dhe 13, apo 15 që ka qenë ma heret rrësaj, dhe gjykata kushtetutëse ka dhanë mendimin e vetë. Ato parimet të thyra apo të mos respektura do të kthehen në kuadrë të kornizës kushtetuese. Prandaj do të besoj që me palën të mbështetëse të Kosovës, me Shtetet të Bashkuara të Amerikës dhe vende të rëndësishme të Bashkimit Evropian, se kjo e fundit tash ka në një farë mënyrë adresën e projektit franco-gjerman, të jenë syqel që të mos metët diçka që sjell një pasoj pastaj tepër pa parashikueshme. Dhe ajo do të ishte një rrezik në favor thjeshtë tezave të tyre për ndarjen e Kosovës apo forma tjera të presionit që ata janë duke i bërë dhe kemi fatkesisht edhe situatën e 24 shtatorit. Prandaj unë them se për kohën ky dokument dhe i shkrirë në kushtetutën e vendit është një garancë e rëndësishme për shtetin e pavarë dhe sovran, është plus organizimi dhe funksionimi i institucioneve që duhet të funksionojnë për gjithë shumë se cilën dikastere në vetë.
Zoj Sidiu, me qenë se po e kemi pak moral media, po du të shfrytëzoj rastin të marrë përgjigje edhe për disa çështje, kur jemi tek asociacioni, pra ka mbetur, si themi, kjo pikë kyçe, e cila nuk po e lejon tutje të vazhdoj dialogu. Së fundmi patëm edhe një sulm terrorist në teritorin e Banskës, agresion po quhet nga institucionet e Republikës.